Përshëndetje, miq të dashur. Për çdo ditë po na vijnë lajme të mira e të mira e ma të mira. Sikur Gjinovci që thot komandant, komandant, unë ku ma komandant se ti, unë ma komandant se ti, e kështu me radhë. E paska arrit Albin Kurti, qeveria Kurti, ato që ka dashtë gjithmonë. Domethonë e paska miratue biron për konfiskimin e pasurisë. Miq të dashur, kjo është një arritje shumë e madhe për Kosovë. Amo, është shumë keq, po që ata që ishin dalë dje në tubim, me në emën të ULV-së apo të UÇK-së. Se krejt ata që ishin konë që aty, krejt jo, është fjalë e madhe me thonë krejt, po shumica prej tyne janë që janë milionera që kanë vjedhë. Janë milionera që i kanë bo tokat, i kanë marrë tokat e Kosovës. Janë milionera që e kanë masakru Kosovën, përgjithësi. Edhe.